Për momentin jemi 15 anëtarë, po në mendjen tonë është që të rritemi në vazhdim. Ta shtoni numrin. Po, ta shtojmë numrin, ala, kështu që i falenderoj institucionet, vazhdojmë që me pas përkrahje dhe besojmë që kemi me pas përkrahje nga ata, se është e nevojshme, sepse qëllimet tona janë ndërkombëtare, të shkelim skena ndërkombëtare, kështu që pa financa s'mundëm me arriti. E sa i përket të rinjve që kanë apliku, kanë qenë i shumtë numri i tyre, besoj që ka pas edhe përtej këtij numri që është përzgjedhur, që ta dini që edhe në të ardhmen sigurisht kur të hapet ndonjë konkurs i ri, a do të ketë të interesum ju bashkangjit këtij kori? Po, ka qenë një interesim i jashtëzakonshëm, sepse ka qenë hera e parë, po tash kur kanë shiqu edhe koncertin e parë, tash po ka edhe interesim edhe ma të madh, prandaj duhet me rrit edhe numrin e anëtarëve, kështu që besoj që kena me vazhdu kështu edhe më mirë.